I nderuar i xhamat, të nderuar ju të pranishëm. Edhe këtë hutbë të sodit do ta kisha filluar me një dua dhe lutje me shpresë që Allahu i Madhërisëm në këtë ditë të bekuar, ditë xumaje, në këtë vend bekuar, në këtë Bejtullah dhe para juve të nderuar vëllezër të bekuar, Allahu dhu xhelal duat tona do t'i pranojë dhe nuk do t'i refuzojë inshallah. Lutim Allahun e Madhërisëm për hir të Allahut dhu xhelal që qëndrojmë në këtë Bejtullah në këtë ditë ftohtë. Për çdo sekondë që harxojmë, inshallah Allahu dhu xhelal nga një gjunah na e pakson dhe nga një sevap na e shton në peshoren tonë ditën e gjykimit inshallah. Nderuar vëllezër, sot do të mbështetem në ajetin numër 51 të surës Al-Maide. Ajet kuranor me cilin Allahu dhu xhelal na drejtohet neve besimtarë musliman. Tu do të ndërpritem pak, sepse shoh që ka xhamat për jashtë. Mëdhimet mund me fol këtu, na me ne të mrejna të me ne të për jashtë. Kisha lut xhamati që janë për jashtë me i mrejnë. Nuk ka nevojë për safa. E mbushni xhamin me i mrejna, pastaj bëjmë safa për tyre qafna. Nuk ka nevojë, hinin me safave. Esti para xhamat, esti para. Pastaj rregullojmë safat, s'ka problem kur të fillojmë namazin. Kryesorja mos mesin xhamati për sa është ftohtë. Qofse ka nevojë edhe nalt hipin pastaj. Mos uli të dera, e s'para, mos uli të dera, e s'para. Pra, desha të them që sot do të flasim duke u mbështetur në ajetin numër 51 të surës Al-Maide. Ajet kuranor i cili ka zbrit ndoshta në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, por po i njëjtë ajet kuranor vazhdon edhe për muslimanët e shekullit 21, për neve sot. Sepse Allahu dhu xhelal në fillim këtij ajeti kuranor na drejtohet neve edhe na thot ja ayyuhalladhina amanu. Pra o ju musliman, o ju besimtar, me këtë ajet kuranor Allahu dhu xhelal nuk ju drejtohet njerëzve të tjerë. Se ka ajete kuranore që Allahu dhu xhelal thot o ju njerëz, krejtëve u drejtohet. Ama këtu na drejtohet neve. Kush jena na? Na që i kina thonë vetes që jena musliman, na që kina ardhur që me fal xhumon, na që kina him rejna në xhami dhe po e ndëgjojmë fjalën e Allahu dhu xhelal. Neve pra na drejtohet. E çka na thot neve? Ja ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhum awliya ba'd. Mos i zini miq, mos i imitoni, mos u bëni si të krishterët edhe jahudit, mosni. Sepse ata janë miq të njëri tjetrit. Se janë miq të juve. Ju jeni musliman, ata janë krishterë, ato tjerët janë çifut, mosni. Ju e keni fen tuj, ata e kanë fen e vet. Ju e keni traditën tuj, ata e kanë traditën e vet. Ju e keni kulturën tuj, ata e kanë kulturën e vet. La tattakhidhu al-yahuda wan-nasara awliya ba'dhum awliya ba'd. Wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. E ata që imitojnë ata tjerët, pra krishterët edhe jahudit, që imitojnë dhe bonë si kër ata janë prej atyre. Që dhët, ata janë më prej atyre. Qojnë sabah me tradit jo islame. Ditën në punë apo në shkollë me tradit jo islame. Në veç batje tradita jo islame. Në harame tradit jo islame. Në shim nuk kujdesesh haram apo halal. Mbronja gazmore tradita islame. Nuk ka tradit islame. Po matura nuk ka tradit islame. Po ditëlindja nuk ka tradit islame. Po viti i ri, po në kjo sa tradit islame. Ama unë e keti bëj. Pas njona sa në fejnë tonë, jo nuk ka as njona për qitia. Ama unë e keti bëj. He vallaj, Allah xhelan Kur'an thot. Wa man yatawallahu minkum fa innahu minhum. Vallaj ti, ani pse thu jam musliman. Që si i ban keq çdo punë të ative qerve, ti i e pjative qerve. Ti pjative qerve i.
Allahu Buzhelal na ruaj dhe na mbrojt. Në këtë dunjo dhe në ahiret inshallah. Se në këtë dunjo nuk e diktojmë, ama në ahiret kur those Allahu Buzhelal, çdo kush le të radhitet pas umetit vet. Gjithë umetet, pra gjithë do të grumbullohen tek umeti vet, të një umet. Dhe umetet do të lidhen mes vetë dhe ta presin pejgamberin e vet. Dhe do të vjen Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Do të vjen. Dhe na do të dojmë dhe të vrapojmë pas Resulullah sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi jon. Që tregon Resulullah sallallahu alaihi wasallam, disa nga njerëzit do të shkojnë dhe do të dojnë pinë ujë. Ku? Te uji i Keutherit, që do të kenë drejtë të pinë vetëm besimtarët musliman. Resulullah sallallahu alaihi wasallam zokuj që ti thosë që jam musliman, do të thosë urno pi, shuaje etjen, se ka me pos etje shumë të madhe. Shuaje etjen. Allahu Buzhelal do të zbret një melek dhe do t'i thotë, këtë mos e lejot pinë ujë. Pa është musliman. Thot çka ka bon ki pas vdekjes tonë dhe me dit, asë një punë të islamin nuk e ka bon. Resulullah sallallahu alaihi wasallam ka me thonë, largohu. Largohu prej me, largohu. Ti po më dhu mu që jam musliman, a ketë punë të shkijeve po i ban? Largohu. Allahu Buzhelal inshallah në mbro dhe që këtë dit nuk në largon nga mshirave. Dërua vëllezër besimtar, a dini pse po e dham këtë fjallë? Sepse xhamijat kanë met institucionet e vetme. Po e përsërit se ku më përsërit shpesh. Xhamijat kanë met institucionet e vetme që mundohen këtu të na, me vedisu popullatën me i thonë, o ti vlla jemi dashur, ti je shqiptar, ti je musliman. Këtë që e po thirin, me gjuhën tona, shqipjan, ta shkruan ati në të ekranit televiziv, urime festat e fundvitit. Po sa shkije ta kshirin të atë kanal televiziv? Festat e fundvitit, a krishtinjën ma urod mua, po unë jam musliman? Po sa krishter kanë Macedoni shqiptar? Ku ja ban këtë? Dhe kur gjithë tjerët thërasin në festimin e natës më të çmendur, xhamia më duket ka me të vetmi vend dhe institucion që thot ka dalme. Ka dani, mos shpejtoni ta bëni këtë gjuna, se kret një ditë kemi me vdek, dhe duhet me dal para Allahu Buzhelal dhe duhet me dhënë llogari për që këtë gjuna. Dhe që është më e keqja? Halo në shkollë, fëmijët e vogël, vë bëjnë të dashur Shën Nikollën. Vë bëjnë të dashur Shën Nikollën. Sveti Nikollën. Vë bëjnë të dashur. Po si vë bëjnë dashur? Po shi sa i mirë Baba Dimri. Baba Dimri. Ja kanë dënu emri, ja kanë lënë Baba i Dimri. A jashtë një prift. Let hinë të rritë në internet dhe let kërkojnë. Let hulumtojnë. Mos sot kam rritë teknologjia. Allah mi dashur. Kur kusën e të banë budavë mo? Hinë mrejna dhe shife, ku shanë që ki Baba Dimri, që ti ja e merë fëmijën tanë në krah, edhe ja e pën krah ati, edhe ja ban një foto, edhe pas te e qetë në Facebook. Dorë ku e kilonë, vëllai mi dashur? Dorë Sveti Nikollësa. A me e vetë fëmijën tanë gjonat elementare, po edhe prindin e ati fëmijës. Gjonat elementare për pejgamberin alayhi salatu wassalam, nuk di. Asë njerë fëmijët nuk e ki prunë një dhurat me i dhonë, kështu ka mësu pejgamberi alayhi salam, mere. Fëmijët zotë those, o sa i mirë ka në Resulullahi, o sa i mirë ka pru qëkullat. Ama fëmijët që a bet paketën e dhe thu, ta ka pru Baba Dimri, o sa i mirë ka në Baba Dimri. Që ka bëjmë me fëmijë? Shire qëfar prishit kulturës bëjmë. Vllavi jemi dashur. Vallahi qaj Sveti Nikolla, as njëherë s'munët, as mu barazu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Hiq, ama hiq, as këtë muhabet nuk duhet me e bon. Se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte shumë i butë me fëmijët. Ishte shumë i butë me gratë. Ishte shumë i sjellshëm me kujshit. Punon të punë shtëpije. Arnon të teshat. U thonë të me shok të vetë, ka njerë ki hip të ndeve, ka njerë zdrit ke ngret ke devën, shok i vetë hip ke ndeve. Qa që mirë ishte ki Resulullah sallallahu alaihi wasallam, dhe vjen mu shumë keq që na nuk e njohim.
Po thamë vjen shumë keq që na nuk e njohim. Një ditë prej ditëve e pa një fëmijë në rrugë, e kishte marrë një gur, edhe gjujke me gur një pamës. I gjujke me gur që të bëjmë poshtë hurmat. U afru pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. U afru afër dhe e pa të gjujt këtë njeri me gur, këtë fëmijë me gur, fëmijë vogël. Dhe shife reagimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ju afru me ka përveshje. Çka i të bon ti? Ha? Pas me adheti shuplak jo, se nuk ka kulturë islame. Kultura islame cila ishte ju afru afer, u ul afer ti. Pa o voglush, hajde të më. Pa çka i të bon? Pa që jam të gjitë me gurzi. Tha po pse e gjun? Tha po jam të gjitë që të bin hurma, edhe ato hurma ti ha. Thët më dëgjo, ti dush mi hangër vetëm që ato hurma që i kanë ra poshtë. Që janë një regull për ketë njerëzit. S'je drejt, atë drunin e huj të shkunish. Kje drejt, që që i ka ra poshtë, mund është me hangër. Tha po, unë jam i uritur. E po tha që që i kanë ra poshtë, i merë, i hanë edhe ngopësh. Edhe te pasën nga të fëmijën, i qëjtë durët nëllë dhe tha, ja Rabbel Alemin. Këtë fëmijë të vogël, ngopja barkun, ja Rabbel Alemin. E boni një doa edhe e përcjellë. O vëllai i dashur, qitam se fëmijës tanë, le ta dije se kush akon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se çiki pejgamber asnjëherë sa akon gjallë, nuk është i dhënu, nuk u ka nervozu, nuk u ka revoltu, kur dikush i ka bon pa drejtësi ati. Asnjëherë. Vetëm se u ka nervozu kur dikush i ka shkel parimet islam. Çfarë u ka nervozu? Ama nervozën e vetë ja kanë po shok në ftyrë. U ka skuq, ka fillu gjersitet, edhe njerëzit e kanë po që Rasulullah u ka nervozu diçka. Kur e ka pa që musliman nuk po e praktikojnë rregullat islam. Unë do kisha thonë elhamdulillah që Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndoshta nuk jeton kohën tonë në çdo ditë. Se me bometu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çdo ditë në kohën tonë, me na po neve muslimanëve këtu në Shkup, çka jena duke bën? Duke u përgatit për festat, për festat, duke u përgatit për këtë natë të çmendur. Wallahi nuk e dia ka me na afrua jetu i ke thërët apo s'na afron asnjë. Se na arsi jetomi, O di, s'jam të zbukuruve këtë brejnë të shtëpia për veti. Për fëmijët kanë merak. Me gjithë arsye. Po ati që i kanë dhonë paketa në rregull, i merë paketat i qonë të shtëpia. E ati si kanë dhonë, veç këtë fëmija jem me të noksan. Që këndu qanë që ja paket. Ja paket që edhe ti, baba Dimrit ka pru paketa. Me një gjallë tribi se doli, para një 3-4 ditëve. Edhe unë si në shaka e thash ku për festa, ku kime festu. Tha hoxha, a tu kalzoj me drejt? Tha po drejt, nësi na tu bon, diçka, kunde një qetrit, ma beti na tu bon. Tha vëllë, hoxha, tu të kalzoj drejt, a e që kish shëshnin qëtu? A një 10 drejt kem bashk, a e që kish shëshnin? Vëllë, kete kina të rezervu me venin, ku kina me shku natën e vitit 3. Edhe tha shumë të rejnë, ta mos të rejnë. Ketë e festojna, ketë. Jo tha mësuj ketë, se inshallah nuk kina krejt për xhenet. Inshallah dhe një del për xhenet. Vove mi dashur. Po e ndërlidhi ma atë fillimin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i don ata të cilët do ta jetojnë islamin edhe ditën edhe natën ku krejt tjere të çmenden. Ti do të thush, unë e për hatër të Resulullah sallallahu alaihi wasallam këtë na do ta dalloj. Edhe atë ditë kur krejt tjere të fugin petarda. Ti mos e fug petarda. Edhe atë natë kur krejt tjere të nxjerrin armët edhe të kërsasin. Ti për hir të Resulullah sallallahu alaihi wasallam armën tonë mos e nxjerr. Dikush do të thosë, po çka ti bëj me hoxh, i kumble unë petarda, çka ti bëj? I kumble se atë na duhet me i kërsit. Vëllai jemi dashur. Qofse e don pejgamberin, dhe qofse ja don të mirë fëmijës tan, për hatër të Allahut dhe Resulullahit, që të him në mëshirën dhe rahmetin e tij. Atë natë nga shtëpia jote, atë natë nga oborri jot, sinjal i krishterizmit le mos dale. Sinjal i jehudizmit le mos dale. Sinjali paganizmit një mos dale.
nga shtëpia jote le të ketë frym islamat natë, vëllavi jemi dashur. Ta tham këtë fjalë pse ta du të mirën vallahi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja ofron këtë mirat. Po për hir të Allahut dhe xhelal nuk i dashti. A di çka i tha Xhibrili në një rast? Erdhe tam ka thonë Allahu dhe xhelal, sepse je i dërguari i tij i fundit. A e don çkit kodrën që i ki përpara tu ta boj altan. Ari. Pejgamberi alayhi salatu wasalam tha, jo tha nuk e du. Nuk e du. Se pas dunjas vrapojnë vetëm ata që janë të çmendur. Vetëm pas dunjas vrapojnë ata që janë të çmendur. A njerëzit e mençur edhe për dunjë edhe për ahiret. Njerëzit e mençur e bëjnë balancin e tudijave, edhe dunjon edhe ahiretin. Nuk e lën njënën noksan. Madje tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, këtë hadith e transmeton edhe Tirmidhiu. Tha Resulullah sallallahu alaihi wasallam, kur i tha jo tha nuk du, sepse du një ditë që jemi uritur, një ditë i ngopur. Në haje, një ditë i uritur, një ditë i ngopur. Kur qemi uritur, të bëj sabër, të fitoj shpërblim. Kur qemi i ngopur, të falenderoj Allahun dhe prapë fitoj shpërblim. Dhe roa vëllezër, kështu e jeto jetën, kështu edhe afroj vdekjen. Këtë po e them sepse ne duhet me apërcel gjeneratave treja, edhe ju si prind me apërcel fëmijëve juve të shtëpia. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk i mësoi fëmijët e vet të punojnë më shumë, tani në shtëpi të mëdha, të lënë masative diçka. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur vdiq, tregon Hazreti Aisha, i tregon nipit vet, djalit të motrës vet, urves. I thot te shtëpia jon ndodhte që ka 2 muj mos rrizet zjarr. Tha po çka hanit, oj teze. Hazreti Aisha radiallahu anha i tha, hanim hurm edhe ujë. Që kjo ishte ushqimi jonë. Hurma edhe ujë. Dhe na kisha lutur gjithë juve që çkit natën e vitit të ri ta përkujtojmë Resulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kur shkojsh në dyqan, ta mushish në ellonin me mandarina e portokalla, kur shkojsh të marrish lëngje dhe ëmbëlsira, ta kujtojsh pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe shefatin e tij ditën e gjykimit. Çfarë ta kujtojsh? Vllai i dashur. Pse? Sepse kjo është për të mirën tonë vallahi. Mos ose dikush shabe ose na e prishë këtë planët na i prishë. Jo vallahi po va du të mirën edhe po va dham këtë fjalë me shumë sinqeritet, duke i shikuar gjithëve në fytyrë, sepse për hir të Allahut xhelal ju du, vallahi billah. Komandanti i ushtrisë në kohën e Mehmet Fatiut, erdhi momenti i vdekjes që kret neve ka më në ardhur çiki moment. Erdhi momenti i vdekjes, ushtrin shtratin e vdekjes, Mehmet Fatiu shkoi ta vizitoje. Kur hini në shtratin e vdekjes për plot dhimbje, e pa që po buzqesh komandant Hasani. Pa o komandant, në momentet e vdekjes, me dhimbje plot ti po buzqesh, pse? Tha para disa sekondave, para vdekjes, më erdi në dhomën time në vizit, i dashuri Allahut dhe imi, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Më erdhi, më përshëndeti, më përgëdheli dhe i buzqeshër duli nga dhoma ime. Vallahi jam shumë i kënaqur që personin e fundit që e pashin këtë botë ishte Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Vallahi mi dashur, ta kujtojmë që këtë moment, se këtë kina me vdek, po ta kujtojmë në momentin e vdekjes, a do të na paraqitet neve Resulullahi sallallahu alaihi wasallam, apo do të vjen te koka jon babadime me na pru dhurata. Qitan ta kujtojmë. Qose jemi musliman, qose pranojmë ajetin kuranor që Allahu xhelal na thot ja ayyuhalladhina amanu, o ju që jeni musliman. Nuk do të zgjas më tepër. Do të rrumbullaksoj edhe me një ngjarje të vërtetë që ka ndodhur me një djalë të ri që ishte nisur me babën e vet me shku për hax. Dhe gjatë udhëtimit përderisa udhtonin, baba i vet flak smuhet dhe në mes të rrugës vdes. Edhe djali nuk di se çka të boje, se ishte i vetëm. E ngriti një tendë, një shator.
e pa që baba i vetë në ftyru prish, baba i vetë u boj të mërshëm pas vdekjes, baba i vetë u boj shumë i shëmtun pas vdekjes, u mërzit, sepse vllai mi dashur, pasqyra e jetës tënde do t'jetë në momentin e vdekjes. Pasqyra se si ke jetu do t'jetë në qastet e vdekjes. Dhe filloj të mërzitet shumë, filloj të qaje, e shtini mrena në shator, nuk kaluan disa qaste, tek shatori erdh një njeri i veshur me teshat bardha, e hapi derën e shatorit edhe hyri mbrenda, ju afro afër këtij të vdekurit, e filloi duke ja përprek ftyrën, ja preku trupin deri te kombët, edhe u nis për me dalë për jashtë. Djali e ndali, tha ndalu tha se po du me dvet, tha po du me dvet, kush je ti? Edhe ki nuk e njofti si shumica e shqiptarve tri musliman që nuk e njofin, dhe që nuk e din si duket. Kush si duket? Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Shire sa intrigant janë qafirat. Çdo fëmijë ja kanë bën të ditur se si duket babadimri, po me vet një fëmijë apo një tri, çfarë pamje ka pas Resulullah sallallahu alaihi wasallam, askund nuk e ka lexu se si duket Resulullah sallallahu alaihi wasallam. Me po edhe në ëndër nuk e njeh. Tha kush je ti? U kthi, tha a nuk më njeh? Tha jo, tha nuk të njoh. Tha unë jam Muhamedi alayhi salatu wassalam. Tha po çka ndodhi me babën tem? Se në moment u ndru ftyra, nga njeri shumtuar u bë shumë njeri i bukur. Tha baba jot kur ka qenë i ri, ka qenë gjunahqar. Kur ka qenë i ri, baba jot ka pi alkohol. Ka qenë një nga mëkatarët më të mëdhej. Dhe për hir të qitive mëkateve, baba jot në momentin e vdekjes u bë shumë i shëmtuar. Mirë po, baba jot ma vonë e kuptoi gjunohin që e ka bën dhe u pendu. U drejtu në udhën e Allahut xhelal. Bëni tobe istighfar, lexonte dhe mësonte për mu, sa që çdo herë kur e ndëgjonte emrin tim Muhammed, goja e tij thoshte sallallahu alaihi wasallam. Për hatër që saj, thot unë ja zbukurova ftyrën e tij, edhe ky njeri do shpëton botën ardhshme. Allahu xhelal inshallah gjërat tona në kalu më afër dhe magfiret në ta. Inshallah Allahu xhelal na i zbukuron në ftyrat neve në momentet e vdekjes, ja Rabbel Alamin. Dërua dhe me momentet dhe çastet dhe me thanjet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam luftën e Uhudit, po e rumbullaksoj këtë temë. Hini luftën e Uhudit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Hini. Ka në tjetër shef antartë familjes vet. Antartë familjes vet. Shef ndoshta mixhallare dajallar. E kusherit afër të largët. Luftonin dolën luftë me mbyt pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Ja thyen dhambët, e gjakosën në ftyrë, dhe kur u tërheq, i thanë shokët e vetë, lutë Allahun, në kutim lutë që ti shkatroje, pra ban me dua, malkoj. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, një popull që lufton pejgamberët, si do t'i shpëtojë Allahu? Një popull që po i lufton pejgamberët, si do t'i shpëtojë Allahu? Ja Rabbel Alamin, këti popullit tem falja se nuk din. Ja Rabbel Alamin, këti popullit tem falja se këto nuk po din çka janë duke bën. Dërua vëllezër, edhe unë e lusë Allahu dhu xhelal bashkë me juve. Ky popull jem që po feston festat e huaja, po i madhron priftat, po i zbukuron bredhat. Ky popull jem, ja Rabbel Alamin, po gabon. Këtu në këtë Betullah po të lusim, falva ja Rabbel Alamin se nuk din. Falva ja Rabbel Alamin se nuk din. Falva ja Rabbel Alamin dhe udhëzoj në rrugën e drejtë, ja Rabbel Alamin. Lusim Allahu dhu xhelal në rrugën e drejtë na udhëzoj. Nga zjarmi i xhenemit të na mbroj, xhentul firdosi nasip na e boj. Në mundësej një jetë begashme me bereqet dhe inshallah të vdesim me shahadet
duke thonë ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.